Kur e nis Ismetin tu fol për miliona, sikur far baqice kështu në katun, kur e nin njeri tu fol për kësi çështje kaq të holla të çështjeve ekonomike, po mendoj kjo është ofendim për inteligjencën e secilit njeri që me kaq nonshalancë dhe me kaq papërgjegjësi me fol për një proces i cili është tepër i hollë edhe tepër i komplikuar që Ismeti me marrë vesh, me keqardhje po e them këtë. Se ky ma s'pakti merr vesh në punën e baqicave se vetë është baqicë e para, e dyta. E dyta, e di që ky merr vesh në miliona, unë e di që ky merr vesh në miliona dhe unë jam i lumtur që s'merrna me miliona të paligjshëm dhe ky le të merret me miliona të paligjshëm, sepse opinioni këtë punë e di. Dhe Berat Buzhala është i njohur për këto malverzime që i bën politike edhe të tjera, po është problem i tij. Sa i përket matjes së inteligjencës së tij, e dëshirueshme është për të që ky paska shkallën e paska matur, po më vjen mirë, s'kam nevojë ta mat unë, se qytetarët e matin edhe për Beratin, shkallën e tij të inteligjencës dhe të tjerëve, po ky është niveli i tij dhe ia paftë hajrin, le të vazhdojë.